Sot po ju drejtuam nga i njëjti vend ku para 2 viteve kryetarja e grupit parlamentar të Lëvizjes dhe Vendosjes zonja Mimoza Kusari Lila gënjen dhe dezinformon pa fije turpi që grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës pas ka qenë ai që ka shtyr listën serbe për të votuar në kuvend ligjin për pagën minimale. Pra të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, tashmë faktet janë të qarta. Kryet terroristi Milan Radojčić, së bashku me grupin parlamentar të Lëvizjes dhe Vendosjes, përmes shefes së këtij grupi zonjës Mimoza Kusari Lila, e kanë përcaktuar pagën minimale për qytetarët e Republikës së Kosovës. Pra imagjinoni ku kemi mri. Kryet terroristi Milan Radojčić, së bashku me Lëvizjen dhe Vendosjes, e kanë përcaktuar pagën minimale për qytetarët e Republikës së Kosovës, për të gjithë ata që kanë moshën e punës. Po ashtu të njëjtit, e kanë përcaktuar që veteranët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, nënat e dëshmorëve, fëmijët e dëshmorëve, të përjashtohen nga paga minimale. Milan Radojčić, kryet terroristi, kishte edhe kandidat nga radha të shqiptarëve për gjykatën kushtetuese. Pra, kishin një koordinim me Lëvizjen Vendosje dhe kishin kandidatin e tyne për ta dërgu në gjykatën kushtetuese. Fatmirësisht, duhet ta them që së bashku me një pjesë të deputet dhe të Lëvizjes Vendosje dhe të listës Kurzo, e kemi parandalu që i njëti të shkoj në gjykatën kushtetuese. Dhe a dini ku shërben sot i njëti? Sot i njëti shërben si zëvendës ministri i drejtësisë. Fatmirësisht, pra, Vigan Qorolli smrin me shku në gjykatën kushtetuese. Dy vërteta veç dihen, njëra se në parlamentin e Kosovës vetë vendosje dhe lista serbe, pra kanë votu bashk ligjin për pagën minimale, pra kanë bashku votën, mos me përfshije, pra mos me i përfshi veteranët e ushtrisë shqiptare të Kosovës, kjo ka ndodhur në parlament, besoj mba një mend reagimet e mija edhe të tjerve atëherë, dhe po ashtu një vërtet tjetër është, se për këte votë, shefja grupit parlamentar të vëvës, pra të shpionit, kriminalistit shpionit Serbis, e ka bashku votën, pra edhe ka bo biset prapa shpinës Kosovës, pësheftë. Këto dy të vërteta, besoj, shpjegojnë të vërtetën e Kosovës, se ullheqet për një shpionit Serbis, që është Albin Kurti u lutën. Pra kur nuk ka ndodhë, nështë një legislaturë, kur s'ka ndodhë shqiptarë me bashku votën, me listën serbe, kundër UÇK-së.